editoriali koha jon. Kryeministri Edi Rama ka kryer një ndërhyrje kirurgjikale. Gjendja shëndetësore e tij paraqitet se mirë, ndërsa kryeministri Rama është diagnostikuar dhe ka bërë këtë ndërhyrje. Deri më tani, mjekët raportojnë se gjendja e tij shëndetësore është e mirë. Edi Rama bë operim në spital. Një operacion jo i vështirë, por gjithsesi quhet operacion. Kushdo hyn në dyrët e spitalit nuk dihet mirë dhe është njerëzore që urimi për kudo që hyn e del nga ty të bëhet. Donse nuk e do atë si mik. Operacioni kryer me laparoskopi është intervenuar rreth orës 2 të mëngjesit. Si operacion shkoi mirë. Gjendja postoperatore është fare stabil. Është gjendje mirë, pa temperaturë, pa ndonjë problem. Sot besoj do fillojë edhe të pushje. Dhe besoj që brëma 24 orëve ndoshta mund të largohet në shkë. Edi Rama doli nga spitali. Fill pas arritjes në shtëpia i publikoi një status në Facebook ku falenderonte kudo që i ka shkruar dhe uruar shërimin. Ja se çfarë thot Edi Rama. Një falenderim nga zemra kujdo prej jush që këto ditë është interesuar për shëndetin tim. Fal ekipit të përkushtuar mjekësor dhe pas ndërhyrjes së suksesshme, sot e lash spitalin për të vazhduar protokollin e rikuperimit në shtëpi. Dhe pa mundur të gjej dot fjalën e mjaftueshme për t'i falendëruar mjekët dhe infermierët për përkujdesjen e tyre. Besoj se do të kthem shpejt mes jush dhe një herë shumë faleminderit për mbështetjen tuaj. Ju dua shumë, Edi. Përfundon kryeministri. Në të gjithë botën e qytetëruar është normal urimi njerëzor nga politikanët, jo vetëm për njëri tjetrin si aleat, por edhe për kundërshtarin e tij politik. U bë proverbiale në Angli kur ish kryeministri Boris Johnson. Ushtrua në spital dhe gjithë klasa politike dhe kundërshtarët e tij historik u lutën për shërimin e tij. Kjo është pjesë e një normaliteti të një shoqërie që ka kulturë dhe njerëzillëk. Mirë po në Shqipëri çuditërisht, as Sali Berisha dhe as Ilir Meta, të paktën publikisht, nuk tha një fjalë për Edi Ramën. Edhe sikur formalisht, duhet dhe bile publikisht, sepse përçon një normalitet demokratik dhe njerëzor në shoqëri, dhe aq më tepër në Shqipëri ku jemi gati të shqyejmë njëri tjetrin. Dhe nëse do të ishte Meta apo Sali Berisha në spital, do të ishte krejt korrekte që kryeministri Edi Rama të uronte shërimin e kundërshtarit. Politika dhe pushteti mund të të bëjnë të kacafytesh me njëri tjetrin, por jo deri tek shëndeti. Nuk e kemi hallin se nuk e uruan Edi Ramën këta dhe të tjerë kundërshtar, por e kemi te kultura, te kana njerëzore që duhet të manifestoj për publikun lideret tanë politikë. Dhe mbi të gjitha, duhet të jemi njerëz për njëri tjetrin. Editoriali Koha Jonë.